Arrest me burg me afat 30 ditë, është masa sigurisë dhënë nga gjykata shkallës së parë Shkodër nga një inspektori të policimit në komunitet Berhan Bajrakurti, i cili dyshohet se ka kryer veprën penale të ngacmimi seksual. Ana tjetër vllai inspektorit Berhan Bajrakurti, Afrim Bajrakurti, për media u shpreh se çdo gjë është stisur dhe montuar ndaj vllait të tij, ndërsa për këtë ai akuzon dhe mediat si fajtorë që kanë publikuar video, dhe se s'ka asgjë të vërtetë në atë për çka akuzohet se ka ngacmuar një të mitë. Shokët tuaj, ju gazetarë, e keni thua ku keni thua. Na dona prova, dona drejtësi. Ja lam gjykatës, të kanë dorë gjykata, prokuroria, policia, të na. Nuk jena njërë që mund shka vajti se na se kujtoni ju. Ju gazetarët i kene të rafajit. Pa prova, pa kur t'jam. Me të mitëre nuk ka punë, pas punë, a i nuk ka të vajonë, nuk e dojtë jam mërë e njërë. Nuk ka të vajonë, pa pas punë me të mitëre, për nuk ka, ato janë rena, të na s'ke marë tuj. Të medjave, pra ju mendoj Shkodrës, që videoja është e stisur. Videoja është e bame, e monitoruame nga mediat, nga ju. Nuk ka. Kush mendoni se mund ta ketë dërguar video? Keni informacion? Na i dashamirë si puna juaj, si ju, se nuk keni drejtësi kurkun. Si arrestohet njëri pa fakte, pa prova, pa kurgjë? Po, u shë zotit e donëve. Kjo s'ka është e qëllimshme si pasi? Ashtë e qudishme neve ka na bomë, nësë ka në dalja ashtë ashtë 30, jena 300 mashku që në vjelmore me dalë në rrugë madhe. Më nda këtë vati kush me qëllim? E ka bomë me që nuk e dim me dëmtuat, si pra, si u bo. Nësë i këra ku i gjabo, që dalë hapur, bo në vjelmore, të tonë që vëdhaj polisi qa, si dele, s'ka amore, gjose vëdhajon e ka bomë pra batë punë, ma se qitë kryet me i burgut kur, s'ta duhet gjo në e vëdhaj. Në seancën gjyqësore të zhvilluar me dyert të mbyllur, inspektori i policimit në komunitet Berhan Bajrakurti nuk ka folur, por është mbrojtur nga avokati i tij Xhelal Bajraktari. Mbrojtja ka mohuar akuzat dhe ka kërkuar lirimin e klientit. Nga ana tjetër, prokurori i çështjes, Vat Staka, ka kërkuar masën e sigurisë, arrest me burg me afat 30 ditë, deri në kryerjen e akt ekspertimit, që është pranuar nga gjykatësia çështjes Irita Kacerja. Berhan Bajrakurti është arrestuar me 11 shkurt pas videos së publikuar në media dhe akuzës së ngritur ndaj tij nga një denoncuese anonime për ngacmim seksual ndaj një 15 vjeçare.